Mësim në shkolla e fakultete nuk pati të enjtën. Edhe institucionet publike nuk punuan, pasi 9 maj, Dita e Evropës është listuar në kalendarin e festave zyrtare të vendit. Por të punësuarit në zyrën e Bashkimit Evropian këtë ditë nuk po pushojnë, teksa bën disa organizime. Hapja e panajirit këtu tek sheshja Demjeshari në kryeqytet po përkrahet nga një njohës i shkencave politike, derisa po kritikohen institucionet shtetërore për pushim. Por mendoj që kjo është tamam kultura jonë dhe përkushtimi që kemi ndaj punës. Mendoj që kjo është momenti ku ne më së shumti duhet të reflektojmë, jo më së shumti të pushojmë. Kundër festës që po zhvillohet në vendin që nuk është pjesë e familjes evropiane, janë edhe dy të rinj që me pankarta në duar dolën në panajir. Nuk është ditë e jona, është shumë keq që jena të mbyllun, këtë dim sa keq është, edhe prapë se prapë ku janë tjertë janë tonight. Ditë pushimi nuk e patën as ambasadat në Kosovë, drejtuesit e të cilëve u panë në detyrë. E këtë model, si pas ministrës që udhëheq me integrimet evropiane, duhet të ndjekin edhe institucionet vendore. Nuk ish dosh me pas kaq shumë festa, sepse ne duhet të punojmë më shumë e jo të pushojmë. Pra, mendoj që ka ardhë koha që ta modifikojmë kalendarin e festave. Por Hoxha nuk është e sigurt sa i përket kohës së liberalizimit të vizave. Në vitin e kaluar, ju kanë përgjigj pyetjes njëjtë edhe kanë thënë që shpresoj që vitin e ardhshëm do ta festojmë me liberalizim të vizave për çfarë kam qellu. Fatkeqësisht, kështu që nuk dua t'jap afate kohore. As shefja e zyrës së BE-s Natalia Apostolova nuk dha një afat kohor se kur kosovarët do të mund të udhëtojnë të lirë. Jam shumë e lumtur që Kosova po feston me ne ditën e Evropës, pasi që Kosova është Evropë. Reformat që po zhvillohen në Kosovë po e afrojnë atë afër Evropës. Kundër pushimit në këtë ditë kanë qenë edhe ish ministrat e integrimeve evropiane, Vlora Qitako e Bekim Çollaku.